Do të kini diko deri në 3 kostaj. Shkojmë krejt bashk. Krejt bashk që jam sheli piskën. Ma me dy kerat kalbët atë do më fitosh mu, me dy herë ka 3000 pikë ja gjujt. Edhe në fund do gjuje minimumi 3 ka. Krejt bashk. O Jasin. O Jasin Raxhiu, faleminderit valla. Hajde, hajde, hajde. Jasin, faleminderit. Jepni o klloshor, jepni. Hajde këtyre. Mos tani zonin, jepi ti. Oje! Krejt bashk, krejt bashk, krejt bashk në punë, krejt bashk. Krejt bashk në punë, krejt bashk. Broje! Vetë ja fut kor. Hajde! Broje! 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 Ta unë qa shpjetën, ta futi karin, ty edhe këtë atë. O pis, mos fol që si fjalë se është ditë një e ditë. Po po ti muj madh, o pishko. O, majmun, mos fol që si fjalë pa lidhje të Ti mos fshalu. fal me mua ashtu, o peno. Mos fol fjalë banale, luje lojen. Luje lojen, mos fol fjalë banale, mos më mbon më karder këto, reju. Luje lojen. Luje lojen se ti zaka i kje, kejt si viti. Ti zaka i kje. Aman, është i... Ani, a ka ti kush të doreja? Allahu i tut. Ju Allahu të dhashtë terapia të kush më ka follow, keq follow s'të bëne. Për se cilin për jush, për like, share, king, krejt ju që kini gjuj, respekt e pa fund. E ka po momental një person të fortë, s'mund të dalu. Herë si do kap, ju falenderoj nga zemra. E, pa, ju kisha lutë tove bashkë, like share, like share, like share. Edhe një lojë, 5-0 dhe po dalë për lojë. Që keni më të si, veç edhe lojë bashkë dalë. Sun lart, krejt follow mboni, kush s'm ka follow. Respekt e pa fund. Si zhbuj klyshi, po do me lu me bobën. Je i leg, o klloshor, rritu pak, rritu. Rritu pak, babash, rritu. Duhet më rrit o buje, duhet më rrit, ju kështu si pen me dolë për TikTok. Avash, avash, kinqi bëhet Një dash. baba. Pa merak. Pa merak. Loja fundit, kush ka më si falë Jo, se je i fort, sa t'jetë ki që tu se marrësh loj. 10 loj kemi lu. 10 loj, ki e 4 dhe 6 loj kemi Po marrë. se 10 lojë që të mund, o budon. 10 loj, burri e fjalën, kimi nejt fjalës. Qa? Bro. Qa? Qa si ti bëj atyre të forti dhe TikTok? Bro, që një lep, që, që njëri ta mërë. A be çfarë njoni? Hajde Rasim, hajde Rasim, hajde Rasim. Hajde, hajde. Hajde, hajde, a ka ala kjere, si krin punë ato kjere. Si krin ato gjipat punë. Vetë ja fut kor, hajde! Broje! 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 Ta unë qa shpjetën, ta futi karin. E ta pena ta to, veç kur se kësë kam gën. Qëre një njeri që kërve, poshë rëmë. Që, mos gjuj ma shumë, poshë zotin nuk gjuj, mos hargjë mo. Se i kom pena, mos gjuj mo. Si Raxhiu, faleminderit shumë. Për 3 dhe 4 sekonda, për 3, mos. Në që bujë ku fitëra, me qëre mi fu. Ta po bujë! Ta bujë! Hajde, hajde, fitone! Fitone! Fitone, fitone! Fitone, fitone! Ta futi karin! I vili, hajde buj, hajde. Hajde shpiti i vogël të mami, hajde bujo. Hajde bujo, mos gjuj ma shumë. Mos gjuj ma shumë se si gjujnë penat, mos Kthehet mbas ditë. Prit, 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 veç mos fol, prit, prit. Ani nuk Prit, foli, unë e di që prit, mund të ketë snipe. Prit, prit. Ishe. Pas ka social, alo, veç e ka orë sociali. Brojnë, Au, se ju që si njerëz që jeni. au. Au, bro, au. He. Qa? A pe shihni? Gjun gurin e mshefën.